Gjukata e Fierit ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për shtetasim Petrit Arapi. Ky i fundit akuzohet për veprën penale marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me një person të pazot për të mbrojtur. 56 vjeçari u arrestua nga policia pasi kreu marrëdhënie seksuale me një 20 vjeçare me aftësi të kufizuara, e cila nga ekzaminimet e kryera rezulton se ka mbetur shtatë zonë. Ngjarja e rëndë regjistrua 2 ditë më parë në fshatin e Ngjeqarit në Roskovec të Fierit. Gjyqtarja e çështjes Erlanda Agaj vendosi masën e sigurisë arrest me burg për Petrit Arapin, i cili nuk dha asnjë shpjegim në sallën e gjyqit. Ndërkohë, në lidhje me këtë ngjarje të rëndë është ngritur një grup hetimor, i cili po punon për detajet e reja si dhe për verifikime të mëtejshme.